Shkronja Z. Shpejtoni, fëmi, le të fillojnë xhirimet. Si dukesh ti, Joni, tamam si korbi. Ndërsa ti si dhel pradinake. Bubi, sille djathin dhe largon nga skena. Ti nuk je në rol. Ti, Joni, duhet ta mbash djathin me sjep. Kur unë të them, sa zë të bukur ken, ti do ta hapësh gojen për të kënduar. Në atë qast, djathi do të bjerë poshtë dhe do të amarësht ti vesa. Kishka e kolibe digital në adresa tona.